Bismillah rrahman rrahim. Në emrin e Allahut, Mëshirësit dhe Mëshirbesit. Të nderuara vëllezër dhe motra. Nesër 28 qershor 2023 është festa Kurban Bayramit. Festë që atila jep mesazhet e dashurisë për jetën dhe me njohje ndaj Allahut xhaleshanuhu. Të nderuara besimtarë. Të shfrytëzojmë këto ditë feste si ur komunikimi me Allahun i cili gëzohet sa herë që njerëzit e përmendin atë. Po ashtu Allahu gëzohet kur njerëzit largohen nga punët e liga dhe bëjnë punë të mira. Ndaj, ndër me të dasho e Allahu është adhurimi i ti, falja namazit të kurban baramit, therja kurbanit dhe vizitat e njëri jeti me rasën e kësaj feste. Ndaj, nën atmosferën e festës, urojt të gjithë mësimanet po kjanë brenda dhe jash vendit, nga mod gëzuar festën e kurban baramit. Allahu i begatoh familjet tuja dhe urojt nga gjdo e keqe, dhe njëherë gëzuar fesën e kurbenë baramit.